Organizimi i konkurseve të hapura për t'i dhënë mundësinë të rinjve dhe burrave, grave të zot të këtij vendi të marrin pjesë, të shërbejnë në administratën publike, është një nga zotimet kyç të programit tonë qeverisës, siç e dini të gjithë. Konkurenca e lirë dhe merita janë vlera udhërrëfyese për ne. Më të talentuarit, më profesionistët, më të aftët që janë në përkëmbur gjithë këto vite nga militantizmi absurd që mbolli Partia Demokratike në administratën publike, do të kenë mundësin të provohen për të qënë pjesë e administratës në këtë periud të veçantë historisë ku ne duhet të provojmë edhe për parabashkimit europian që administrata publike bazohet për ne tek merita. Që këtë javë kemi filluar konkurset e para në pozicione që nuk janë pjesë e shërbimit civil si pas ligjit aktual, por që do t'jenë pjesë e shërbimit civil si pas ligjit të ri. Kjo do të thotë që ne kemi nisur të funksionojmë tashmë si pas frymës e ligjit të ri dhe konsensusit të përbashkët mbi faktin se merita duhet të përcaktoj vëndin e gjithkujt në administratë. Këto konkurse janë hapur fillimisht në Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit dhe në disa institucione në varësi të Ministrisë të Kulturës. Vullneti ynë është pikërisht që të mbështetemi në vijën logjike të ligjit të ri në punësit civil, sa herë që kjo është e mundshme, deri në shtrirjen e plotë efekteve të tij në prill të vitit 2014. Kandidatët kanë nisur të lajmërohen nëpërmjet faqeve zyrtare të institucioneve, por edhe nëpërmjet bazës të dhënave online, e cila po shndrohet në një bazë shtetërore të dhënash nëpërmjet shërbimit kombëtar të punësimit. Mbi 100 kandidatura janë përgjigjur vetëm për 4 vende pune. Por sot dua t'ju lajmëroj edhe diçka tjetër. Nga situata e shqyrtuar në administratën tatimore, rezulton se në plot 150 vende në gjithë Shqipërinë nuk është respektuar asnjë procedurë ligjore për shërbimin civil në këtë administratë. Kështu që në javën e ardhshme do të fillojmë gradualisht konkurset për këto vende pune, për cilat sërish do bëhen njoftimet e drejt për drejta edhe në përmjet bazës së CV-ve online. Është shumë e rëndësishme të kuptohet që institucionet e administratës fiskale janë jetike për financat e vendit. Qëllimi ynë është të japim fund historisë 20 vjeçare, ku profesioni inspektorit tatimor në imaginatën popullore kishte humbur krejtësisht kuptimin fillestar për të shndruar në një gjobvënës të paligjshëm të bizneseve për përfitime personale që shkonin në gjithë zinxhirin administrativ. Do t'i japim gjithashtu fund epokës kur vendet e punës në këto institucione paguheshin me shuma të majme. Sipas fushave dhe profesioneve, do të vazhdojmë të lajmërojmë gjithë aplikuesit e bazës së CV-ve online për hapjen graduale të këtyre konkurseve pranë të gjithë Shqipërinë. Shpresojmë që të vinë sa më shumë kandidatë dhe dua të siguroj publikun edhe në emër të kryeministrit se do të zhvillojmë një proces me rregulla shumë të forta, me konkurrencë të lirë dhe me rezultate të bazuara vetëm dhe vetëm mbi meritën. Më të mirë do përzgjidhen për të bërë një hap përpara në krijimin e gjeneratës tjetër të administratës në vend. Ju faleminderit.